Dhe Tea gjithashtu është përzgjedhur nga Luizi në fillim si një nga konkurentët e fort që a i mendonte së bashku me Kristin. Apo jo, Luiz? Pse mendojët fort Tea? Po përsëri së dhe herë, do më thanë që i kam studiu për jashtë dhe kisha po rrugtimin e saj, vite nga një format ku nuk është se të kapë shumë sedra, skuqja, pra ke fuqi, ke vendosje, i thu gjërat, je direkte, je edhe nga ana etike, po thëmë, je pak banale, dhe nuk ja përton kur bash me nerva, a kupton, dhe i kishte gjitha këto, dhe këtë kam pas gati gjithmonë, një moment që e pa me vetë që doli, prapë e thëmë, gjithë kush e ban vetës, dhe si e bajmë një një tjetër, dhe për këta është syje shifësha, fakti tjetër, duke anë nga një format që kishte shumë shikushmëri, ishte i momentit, gjithë Shqipëria po njekte, po e vlerësote, po e pëlqete, si që formatin ashtu dhe konkurenta që ishin aty. Te janë një nga ato, friga që unë kisha të kjo ishte, rrjetet sociale të saja, adoleshenca që e njekon, që normal, do e njekon edhe do e votojnë. Dhe, duke marë për asyqy që kjo, e bani të aji format, e rajti i Shqipni komplet, që i thaja me lillun me Arbin, mësaj dollë që i kështë e kanë lillun me Arbanen, thosh, ashtë e aftë, se për lojen, e. Duke qënë që është edhe Big Brother një loj manipulimesh, ti the që është një manipulatore e zonë. Absolutisht, nuk i them rëndësak, që mos të ke shkuptoj, nuk i them rëndësak, i them, ashtë e aftë, din me manipulu, din me qënru, nuk e trafë për në ftyra, kjo s'do të cahe po aftyrë, por do flasim për këtë pjesë, po deshtë, nuk e trafë për në ftyra, dhe e pas që është vajzëri, njët i ka fitu të anë vetë, e ka thanë vetë, ka dalë edhe kundra familjes, kundra shëqërisë, ku dihun, për të arritë qëllimit e vetë, dhe bravo i qoftë, dhe i vajzë e tilë, të kryon pak, të bën pak mundal me thanë, e, prit pak se nuk je vetëm ti që e dënë këtë format, ka është dhe dikush tjetër. Dhe në fakt, Tea, shumë kush të ka menduar, si Luizi, dhe ty konkurentet e fort në fillim, ju keni qenë afër me njëri tjetërin. Cile ka qenë përshtypja jote e parë për Luizin, dhe pasaj si ndryshoj perceptimit për të në vazhdim? Unë dhe Luizi kemi qenë dy personat që kemi pasur për plasjen e parë në atë format, që ditën e parë që është futur Luizi. Ka bërë një koment që mua më është dukur jo me vënd, një burë i rritur që po vjen dhe po komenton në dukjen time, nuk e di mu dukë pervers, ajo fjalla e parë. Unë marë shëllë më i thashtë sot pash me Tea, ti ishin të tranë tokë më i dritë dilit, qatë them unë marë, po mashë ku marë jam gjallë jam. Merë dhe këtu, si shmerë dhe në ato balerinat, mrapsht tjerë dhe marë veç. Po, dita 130 me ditën 1. Po, që ka lidhe, unë gjallë jam si ditë pashtë, si ditë 130. Unë s'thashtë se mi futit përrimaj, mos e kështë këtoni. Erë dhe këtu në kam, ishte me gotë dhe e ndorë. Unë e pashtë. Luiz dhe ke pranuar, atë që e kishtë strategi, pra. Tjera gjama. Sjellje në atë formë, e kishtë strategi. Këtë fjale që dhëtë kja, për që e thunë. Zonja e parë dhe e marë në kënëri, dhe ti plasë prej në atë. Mami zonja, folmi nusë e falë. Po jo pra se në shesin moral, kjo ka thëmë fjallet më të pista që... Do shesë është ti moral, jeti për të qitë moral. Po që fa shesin se jam e kulluar, s'kam thënë asë një ofendim në atë shpi. Ti që nga jetë ti, ti kja ofendime, ti kja ofendime, ti kja ofendime. Po kur bashkëshon të ytë fiktivë, ka ofenduar gratë tjera të asaj shpiz dhe ti keshëm pra. Nuk është kjo... Filuat papju me këtë diskutim. Po, po, me që e kulluar, a je kulluar, a je kulluar, a je e ofenduar. Nuk keni bullizuar, qas keni barakam dhe dini këtu është një mërë. Pas jam nërë vetëm të kjo është fjallë të njëra. Momentin që ti e prona atë që i thot, ti e bashkëfajtore njësoj, ma. Mjaftë, Olta, ti s'ke bënd fare për folë vërdërën. Se ti jo, po, po, bravo Luiz Mirja Bane, ti përmendi femra të bravo Luiz Mirja Bane. Nuk duat të dalë vajza mirë dhe kulluar, por bashkëshortja jo të fiktive, që do të dalë me mishë me shpirt, vajza e kulluar dhe vajza e mirë, ku i këtheva përgjigje, kaqë. Êshtë, është, tani, të kjo pjesa, që... Sigurisht, sigurisht, luanesha jote, luanesha jote në rikëfim, që ju du gërima si klarinet, se kjo është perla që ka thënë. Ajo, është të ka shfrytzuar, është një nga ato banore, është një nga ato banore që të ka shfrytzuar për famën që shikë marë. Po ti shfrytzuar njërë zi delë në video të regullajo që që nëtë, ka mësë të regullu mua kaqë. Kjo, ti e di shumë mirë, se unë nuk po të them diçka, nuk po të them diçka, unë nuk po të them diçka që ti se di, sepse këto e thot gjithë Shqipëria, do më thënë, nuk është se unë fjesht po ta... Që ajo të ka shfrytzuar ty për famën që ke... Jeta,
është interes. Ekulluar, a kjo ekulluar, jeta, për më le të marrë, jeta është interes. Burr, bashkull, femën, vehen bashk, se kanë një interes, një qëllim. Po.